Pas shumë problemesh si pasojë COVID-19, Kampionati Kombëtar i Mundjes ndezi motorët mëngjesin e kësaj të hënë në pallatin e sportit Feti Borova. Sportistët nga qytete të ndryshme si Tirana, Korabi, Kuksi, Vllaznia apo Teuta u përballën në tapet për të caktuar më të mirët e vendit, që do të marrin pjesë në kampionatet ndërkombëtare, siç është ai i Botërorit në Serbi, që do të zhvillohet në muajin nëntor. Dy nga sportistët e Tiranës, kampion absolut në Shqipëri, si Paris Karepi apo Bajram Sina, u shprehën se synimet për medalje janë maksimale. Forma është mjaft e mirë për sa i përket kampionatit dhe kombinatit që ne kena bërë deri tani. Domethënë, do mundohemi që forma të rritet të bëhet akoma dhe më e mirë, por deri tani jemi munduar dhe kemi arritur domethënë të ja dalim, pavarësisht edhe kohës vështirë të pandemisë. 6 vite rresh kampion i triturve. Edhe jam kampion i padiskutueshëm, edhe pretendoj medaljen në Botërorin që do zhvillohet në Serbi. Jam në formë shumë të mirë, po stërvitem rregullisht. Edhe presidenti i Federatës së Mundjes, Sahit Prizreni, u shpreh se Mundja ka nxjerr gjithmonë kampion dhe se është gati për sukseset ndërkombëtare. Vim nga një vit pandemie, viti i kaluar totalisht i pezulluar për shkak të vdekjeve. Kështu që 7 sportistë në kampionatin botëror është, mendoj që është numër i madh. Ndërtash dhe një nga vajzat që realisht ka bërë një paraqitje shumë të mirë në kampionatin evropian, kështu që është një mundësi për këta djemë dhe për këta vajza të reja që të përfaqësohen dhe të na ndërrojnë dhe pse medalje. Skuadra e Mundjes Kuqezi do të përfaqësohet nga 7 sportistë në botërorin që do të mbahet javën e parë të muajit nëntor.